Po loja ja nesër është një lojë ndjetën është atë duke mjaftë e lehtë mirë, po të më parasysh që edhe ata ushtrojnë, edhe ata bëjnë trenin, shkojnë, lujnë, nuk është loja mjaftë e lehtë që më menojnë edhe, si është kampionati, edhe të më respektu kampionati na, që është. Po kemi edhe një lojë me anë Nabjena dhe të këshilëm të ashtë që është po Nabjena Rale, jemë vend dy tjesë dhe në fonë Rale që është Nabjena. Shpesi që të kemë në anë mirë edhe, edhe të më gjira e është shumë gardë, dhe me thonë edhe loja fundi në është të në tesë, në vend dy Nabjena loja fundi në trepë, të atë anë mirë, po në më shumë lëmi fitu në trepë, në të atë anë se së në drena që kemi mujë trepë këtë me thonë svarët, po gjësë që në pesh, ali ma kja këto, me rëndësi është që na mësë më shkëpurë gardë edhe, me do të portë që jemi. Dhe unë parasysh që kena posë mungesa shumë, kemi lujtë me këta djelë, kemi mjaftë i knoqën, në këto katër gjira jemi mjaftë i knoqën, kemi marë pi, maksimum pi. Dhe unë parasysh që ta këthejen ta shti Behori, Shdredha, Blerondi, edhe kur të kompletuemi në këtë ekipin e bëmi kompleta, atër dhe më thonë që mos s'ka o për nejve të ndollin. Na shpesej që më fundë të bëmi kampion edhe dhe të ngrismi trafin. Edhe si që duke në letër, loja letë, unë i ftoj Tigrat e zi që të vinë maksimalisht shumë për ta më për në mbështetër, pa më pasi që janë drenasa jashtë, i fëtë ata që të vinë për në mbështetër, se ata janë letorit 12 i unë.